אליף בצד שהיא פחת דלדה רוזה סינשין סונדון טוב זו אין חיים פחות כפלה ממנון הוואו אליף בצד שהיא פחת דלדה. אסלאמו עליכום ורחמתוללהי וברכתוהו. Të dashur shikues, mirë se po takohemi. Ashtu siç e kemi para lajmëruar edhe në emisionin e kaluar, sot do të flasim në lidhje me shkronjat hënore. Përmendëm se alfabeti i gjuhës arabe ka 28 shkronja, që kemi përmend prej fillimit, dhe ka një ndarje të tillë, gjysma alfabetit janë shkronja diellore, që në emisionin e kaluar i përmendëm, dhe gjysma tjetër janë shkronja hënore. Prandaj po i bjen 14 shkronja janë shkronja diellore dhe na mbesin 14 të tjera, të cilat janë shkronja diellore. Më kuptoni? Karakteristik tham tek shkronjat diellore është se elifi nuk lexohet e as lami nuk lexohet dhe shkronja pas lamit ka të shtit. Pikërisht, ajo shkronjë e cila ka të shtit, ajo shkronjë e shkronjë djelore. Por ndodhë, e përmendëm, ndodhë që nëse ledzimi fillon nga atu, mundemi faktisht elifin të vokalizojmë me fetha. Dhe për shambull e shemsu. Ose të ngjashme me tu. Qa për bjenë? Ndodhë që elifin dë njëherë e lunë rolin e një fjalet të plot. E lunë rolin e një fjalet të plot. Nuk po flasim në aspektin të kuptuarit, por në aspektin e të ledzuarit. Dë gjenim, karakteristikat e shkronjave djelore. Shohim në vazhdim karakteristikat e shkronjave hënore. Ku me e dalu, a shkronjë djelore, apo është shkronjë hënore. Hurufull kamerijeti. Shkronjat hënore. Ku e gjejmë shkronjen hënore? Do gjeni. Këtu kemi një fjallë. Muj me qujtë fjalla e parë. Dhe këtu kemi një fjallë. Muj me qujtë fjalla e dytë. Ku e gjejmë shkronjen hënore? Do gjeni. Me rastin e lidhjes së dy fjalëve, shkronjen hënore e gjejmë në fjalën e dytë, me njëherë pas lamit i cili është lexuar për shkak të sukunit. Në kuptoni? Shkronjen diellore e gjejshmi në fjalën e dytë. Shkronjën hënore e gjejmë sërish në fjallën e dytë. Ajo që fare bënd të dalohet shkronjën djelore dhe shkronjën hënore është se lami të shkronja djelore nuk e ledzohej dhe shkronja pas lamit marke të shtid. Ndërsa të shkronjat djelore, lami e të shkronjat hënore, lami ledzohet për shkak këtë sukunit dhe shkronja e cila vije me njëherë pas lamit me sukun, ajo është shkronje djelore. Kjo shkronjë detyrimisht nuk pranën të shtit. Tek shkronje djelore detyrimisht duhet të kishte të shtit, ndërsa tek shkronje djelore është e hënore është e kundërta. Shofim cilat janë shkronjat hënore. Përmendëm se elifi ka mundësi me lujt rolin e një fjale dhe ne po vokalizojmë el erdo. Cila shkronjë vije pas lamit me sukun? Vije elifi. Prandaj shkronja e parë është
shkronjë diellore, në këtë rast është Elifi. Më pastaj shkronjë tjetër hënore në realitet është shkronja B. Yakadu al-barqu. Yakadu al-barqu. Shishani ulës. Fjala e parë lidhet me fjalën e dytë. Shkronin diellore ku e gjejshim në fjalën e dytë, ku lexohej lami për shkak të sukunit. Shkronja që vinte pasaj është shkronje hënore. Me këtë rast është shkronja B. Vazhdojmë tutje. Shkronje tjetër hënore kemi shkronjen G. Gjim. El Gjennetu. Ashtu si e përmenëm disa herë, Elifin e vokalizojmë me fetha dhe lami lexohet për shkak të sukunit. Shkronja tjetër që vjen pas lamit në këtë rast cila është? Është shkronja G, e cila është shkronja hënore. Tjetër shkronjë kemi shkronjen H. Haun. Po e zëmë? El Hamdu. El Hamdu. A është lexuar lami? Po, është lexuar për shkak këtë sukunit. Dhe shkronja e cila vjen pas lamit të lexuar është shkronja H. Më pasaj kemi shkronjën H. Shkronja H. Po e zëmë, në Kur'an mund të gjeni disa herë. Humul, kho, si, ru. Fjala e parë dhe fjala e dytë. Është lidh, këtu është lexuar lami për shkak të sukunit dhe shkronja e cila vjen pas lamit është shkronja hënore. Me këtë rast është shkronja H. Vazhdojmë tutje. Kemi shkronjën në ajn. Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Rabbil Alamin. Është lexuar lami dhe shkronja e cila vjen pas lamit me sukun është Ajni. Shkronjë tjetër hënore kemi shkronjën Ghain. Për shembull, bil ghaibi. Bil ghaibi. Shkronja e cila vjen pas lamit me sukun është shkronja Ghain. Më pasaj kemi shkronjën F. Faun. Wal fur fur ko. Ose wal furqan, ose wal furqani. Shkronja e cila vjen pas lamit që ka sukun është shkronja F. Shkronje tjetër kemi shkronjën Kaf. Dhe se e përmendëm kur e fillum huruful kamerje, për me përmend, ndërsa, tash për marim shambullin tjetër. Lej, le tull. Kad, ri. Lej, le tull, kadr. Fjale e parë, ndërsa shkronin hënore, e gjejmë në fjallën e dytë, me njëherë aty ku është ledzu lame për shkak të sukunit. Edhe kafi i let është kronje hënore gjithashtu. Elif Lamim Dhalikel Kitabu.
Zalikel kitabu. Kemi lidh fjallën e parë me fjallën e dytë. Në fjallën e dytë është ledzu lami për shka këtë sukunit dhe shkronja e cila vije pas lamit që ledzohet është shkronja kaf e lehtë. Vazhdojmë tutje. Po me shkronjat hënore. Shkronjë tjetër hënore është mimi. Për shambull, humul muflihun. Humul muflihun. Është lidh fjala parë me fjallën e dytë. Fjallën e dytë është ledzuar lami për shkak të sukunit dhe shkronja cila vije me njerë pas lamit është shkronja mim. Shkronja tjetër hënore është wawi. Për shambull, bil walidejni. Bil walidejni. Është ledzu lami për shkak të sukunit dhe shkronja e cila vije pas lamit që është ledzu për shkak të sukunit është shkronja wow. Më pasaj kemi shkronin h. Për shambull, bil huda. Bil huda. Kër kemi lidh dy fjallë, është ledzu lami për shkak sukunit, sikur se në gjitha rastet të shkronjat hënore. Dhe shkronja cila vije pas lamit është shkronja h. Dhe e fundit fare për shkronjave hënore është shkronja j. Për shambull, bil jew mi. Bil jew mi. Bi, sigur se we me këtë rast, sigur se elifi në disa raste, mund me qenë faktisht vetëm, ose me lutë e rolin e një fjale të vetë, në fjale së porë. Dhe kër i lidhen, bil, jeumi. Shkronja jë vjen pas lamit i cili është ledzu. Kemi të qartë në lidhe me shkronjat hënore? Po. Ka diçka të pa qartë? Jo. Në regullë. Po e dhojmë një rezume, po para se me përfundoj kemi edhe një pik tjetër shumë të rëndësishme, që ka të bëj pikrisht me shkronjat djelore edhe shkronjat hënore. Kur i lidhim ato, faktisht, në disa raste, fjala e por mundet me përfundu me vokal të gjatë. Fjala e parë mundet me përfundu me vokal të gjatë. Dhe lidhja bëhet në këtë formë. Po e zëmë, ma, el, a, ka, be, te. Be, te. Në këto raste, dë gjeni mirë, vokalin e gjatë a, apo i, apo u e shkurtojmë për arsye se sukuni në këtë rast, po tek shkronjat diellore të shtidi kërkon lidhje, kërkon të lidhet dhe ja humb vokalin e gjatë qoft a, qoft i, qoft u. Në të shkruar është prezent vokali gjatë, po kur e lexojmë shkurt. Si e kishmi lexuar këtë fjalë, e kishmi lexuar si të ishte e shkruar. Kësisoj, mel, a, ka, be, te. Kuptani? Ma, el, a, ka, be, te. E ledzojmë, mel, a, ka, be, te. Pse? Për arsye se, sukuni në këtë rast kërkon lidhje. Ose shembuli, kur fjole e por përfundon me zanorën e gjatë i. Këtë e pomë, kur përfundon me zanorën e gjatë o. Po e zëmë shprehja fi. Dërsa fjala pasoj, kërkën të lidhet. Fil, er, bë. Fi, l, er, bë. Nuk le të zotë.
i humbët gjatësia në shqiptim fjalës së parë për arsye se fjala e dytë fillon me sukun dhe kërkon lidhje. Kërkon të lidhet me kan. Me fjalën pasaj, jo, me fjalën para saj. Prandaj e lexojmë sikurse të ishte e shkruar në këtë formë. Fil ardh. Çfarë do të thonë? Vokalin e gjatë i e kthejmë në gjendjen fillestore. Qysh ka qenë pa u bë vokal i gjatë i. Do të thonë e kthejmë në gjendjen fillestore, do të thonë qysh ka qenë e shkurt. Fil ardh. Ose rasti i tretë, shohim kur shkronja e fundit të fjalës së parë mbaron me vokalin e gjatë u. Për shembull, wattaqu ose ittaqu. Hajtë shkojmë me ittaqu. Ittaqu. Po pasojna fjala an-nara. Ittaqu an-nara nuk bën. Çfar veprojmë? E humbim vokalin e gjatë u në të shqiptuar, vokalin e gjatë u të fjalës parë dhe e lidhim me fjalën e dytë dhe e lexojmë si të ishte e shkruar, sikur të ishte e shkruar ittaqu. Ittaqunna. Ora, jemi të qartë? Si soi shkruhen? Ndërsa, kështu ledzohen. Nuk është ndoj problem. Nuk është një diçka që nuk mëni me majtë men. A jemi të kjartë? Pra, shkruhen gjatë, ndërsa ledzohen shkurt. Në të shkruar janë gjatë, në të ledzuar janë shkurt. Para se të përfundojmë, krejt e fundit fore. Tek shkronjat djelore, Elifi apo Lami, më mirë themi, nuk lexohej dhe shkronja diellore ishte më një herë ngjitme Lamin dhe kishte shtit apo, ndërsa tek shkronjat hënore Lami lexohej për shkak të sukunit dhe shkronja që vinte pas Lamit që lexohej ishte shkronje hënore. Në disa raste fjala e parë përfundonte me vokalin e gjatë, qoftë a, qoftë i, qoftë u. Dhe kur i lexojmë në të lexuar, ja humbim vokalin e gjatë. Pa marë parasysh, asht a, asht i, asht u. Të dashur shikues, kjo ishte e tëra në lidhje me këtë emision. Wassalamu alaikum, wa rahmetullahi, wa barakatuh.